Në qoftë të se do ishte në dorën tuaj, cila është një gjë që ju do donë të ndryshoni në Tiranë? Çfarë do duam? Çdo gjë. Gjithë gjë. Një gjë më kryesore. Çfarë nuk shkon në Tiranë? Po ne sa kemi ide. Ka shumë gjëra, janë për shembull janë shumë pallate që janë vjetra fare. Është turp i Tiranës dhe nuk mendojnë që ti prishi këtë një pojnë. Sidomos Tullë, te komuna Parisit. Ai brezi, nuk është ai brezi i me Tullë atë vjetë, po bjenë që atë të gjithë. Nuk mendojnë një të asë bukurën, një është qëndë në Tiranës. Ja, këta kishë. Nuk e di, gjithë atë mira, pasër ti, kjetë ti, gjithë anë dhejë. Është dëgjë okej në Tiranë? Po, okej. Shonim ta që në po në vjedhim, po në hanë, po në pingja. Ata të shkromi në vjedhim. Këshu, vende për shosherin, kjetë sa më shumë. Pa kërëtëm, si parë të dëgjë. Si, sa nuk dëgjojmë. Në qoftë se do i kishë në dorë. Po. Qëfar do ndryshoni në Tiranë, një gjë? Qa do ndryshoni në Tiranë? Po. Do ndryshonim ato shkatrimet që bëjmë këta, të rritë mos i bëni ku. Ajo që është ndërtuar mos ta shkatorim, po të ruhet. Kaq. Po ju. Edhe unë njëti mendim jam gjithë. Bilet çfarë ndërton një parti që e merr pushtetin, duhet të ruhet edhe nga partia tjetër që merr. Për ndryshe ne nuk e sim asnjëherë. Kthehemi mbrapa. Nuk ka. Që as nuk e lemi në vend në mbro. Nuk ka rëndësi me këto gjëra. Merr një parti e prish atë apo heq nga programi të gjithë ato që janë bërë nga deri tashi, atëre fillojmë nga zero, s'kemi kuptim. Ne merë, ngellemi në 1924, kur bëmë që njërimi. Sa kemi qënë në kohën e monizmi. Jo, është. Falenderit. Gje e parë, që do bëndë e përbëndin, duhet të ndryshonë të vezën e ti. Do me thënë të jam jafta, bëj këtë ndryshim për Shqipërina, po jo. Pasaj që është nga mosha 0 deri në 30 vjeç, cilësi absolute, për çdo gjë, për shkollën, për shëndetësinë, për ushqyerjen, për stilin e të veshurit, për gjitha. Shumë faleminderit. Qytet arkitekturë, natyrisht niveli i Tiranës që rritën dhe gjithë një me shumë, ka kanë për këtëdesi gjithë një me të na, për punë është bërë, ja sistemu me aftër lishtë, mjaftë rrugë, por në të rrishka përfërëtësej për të ngajtë në nivel të Tiranët në nivellin e një qytetë evropian, të rritë cilët në jarit e kërkojmë qëjmë. Dhe në të rrisht kjo kërkojmë një punë në modën të ardhë. I urojmë atë që të fitoj, që të thadoj akumë më tërë, e të ngajtë prestigjën, autoritetin, bukurin e këti qytetit të ndashtër, që është qytetit jo vetëmi, që e po i gjithë shqiptarë këtë do jenë. Nuk prerësojmë dhe sepse nuk merë në politikë realisht, por gjithë se ati që e merë i urej që të realizoj për mëndime së pakot që marë. Ne Gjërgjës nga për qemë. Dhe edhe shri mirë është. Nësë të gjë kemë tjera? Si një për krasive që kanë qenë që janë bërë të rrugë, drejqë. Për shumë për e ku vjen shri, rrugë në për shumë për me urej. Që të bërë? Se kemi ndonë e kanë ndonë firmër edhe që punojnë. Po jo, po, po, ku dyrë që nga vatë, jo. Po me vetë jam mjesë ustarë, në puni që e puna kanalizime, tuba, si vejnë, pyshi vejnë, ka shumë loj metode, shumë loj stile, që nuk du me në mpajnë, asë t'yua në jesë, më shumë ujë të blojnë nga poshë në jesë, nga lakë. Du të fëllë me hyme politikë që jemi, që jemi, një këtë dojnë, po, varë, si është puna e këtyve. Që tu është me i qameti mollu, bdo kun, tu për 5 minutë shqip dhe kohë, dhe lu t'i jashë. Punimet që bënë, pa e në gjithë, punimet. Falenderit. Ju lusë. Një gjë që nuk kujtë dim në etat të keqen, ma mirë.